është deklaruar sot në mediat e Kosovës se çështja e Liridona Ademaj mund të zgjas nga 2 deri në 3 vite, derisa ajo të zbardhet plotësisht. Dhe gjitha sigurisht është shprehur për gazetarët të cilët kanë dhënë në lidhje me të gjithë ata që janë duke ndjekur zhvillimet e lajmit të Liridona Ademaj dhe Naim Murseli. Prandaj mund të themi gjithashtu se kjo çështje nuk do të mbarojë as me daljen e Naim Murselit në gjykat këtë herë as herën tjetër. Kjo ngjarje ndryshe nga ngjarjet e tjera që zgjasin ende më shumë, kjo mund të zgjasë 2 deri në 3 vite. Prandaj ne do të vazhdojmë të mbajmë të informuar të gjithë ata që duan të dinë më tepër në lidhje me këtë çështje, e cila prek jo vetëm familjen e Liridona Ademaj dhe Naim Murselit, por prek një shoqëri të tërë e cila është maskiliste dhe për gjë më të vogël janë autor të vrasës dhe personat përgjegjës për vrasjen e grave të tyre.